sot është një ditë shumë e trishtuar për mendimin tim. O kjo ditë është e dhimbshme sepse të dëgjosh ose të shikosh atë që ka ndodhi, të them të drejtën se më ka ndodhur asë në kone e Ramiz Alis. Shumë njerës e din që në 90-ën e unë ngritëm bashkë me studentët dhe policia e asaj kohë, policia e diktaturës, nuk më ka trequr zvarsi që më kanë trequr sot. Dhe është një nga gjërat më të dhimbshme që kam ndjerë. Unë kam protestuar edhe në Itali kundër padrejtësive që kanë qenë me sindikatat, me të gjitha. Po ajo që më ka ndodhur sot në vendin tim është një nga gjërat më të turfshme, më të dhimbshme. Dhe kjo është nuk di si ta tregoj, nuk di si ta them. Ne nuk po bënim asnjë gjë. Morëm lajmin që do të vinë për të futur njerëzit brenda, për të paketuar gjërat dhe për t'i nxjerr jashtë për të shkatruar teatrin kombëtar. Ne nuk po mbrojmë shtëpinë tonë, ose më saktë po mbrojmë shtëpinë e të gjithë shqiptarëve. Teatri është shtëpia e të gjithë shqiptarëve ku të gjithë kanë dhënë shpirtin e tyre. Ne nuk kërkojmë që të mos ketë teatr të ri, ne kërkojmë një teatr të ri diku tjetër dhe të ruhet kujtesa kombëtare. Ne vetëm këtë kërkojmë. Unë bashkë me miqtë e mi ishim atje. Ata na përçan se erdhën forcat e jashtëzakonshme policie. Nuk ishin në proporcion me ata çka ishim neve. Ata ishin jashtëzakonisht shumë dhe na përçan. Dhe ne ishim 5 veta atje. Ne ishim vetëm 5 veta dhe nuk po bënim asnjë gjë, vetëm po rinin tek dera. Ata më kanë zënë për krahu siç nuk më ka zënë askush, e thash. Dhe është një nga ditët më të dhimbshme të jetës time. Nuk do të haroj për sa të jetë jeta. Dhe për këtë i bëj thirrje kryeministrit. Ta thash edhe që pari dashur Edin. Bile i dashur nuk mund ta themë. Më ke zënë për krahu, më ke tërhequr zvar. I bëj thirrje drejt këtij ministri të brendshëm, sepse dhe ai ka dhënë urdhër që të më tërheqin zvar. I bëj thirrje kryetarit të bashkisë. I bëj thirrje të gjithëve që të mos tentojnë më të shkatrojnë këtë vlerë të jashtëzakonshme kulturore. Ne jemi këtu me të gjithë miqtan, me të gjithë qytetarët e Tiranës. Kemi një vit e gjysmë këtu që protestojmë në mënyrë paqësore, që protestojmë në mënyrë më njerëzore. Pafundësisht janë të gjitha mesazhet, të gjitha mbështetjet që kanë ardhur nga të gjithë artistët në të gjithë botën, edhe këtu në vendin tonë, neve na tërheqin zvarr, na shtypin me këmbë. Edhe unë them që ky është fundi i demokracisë shqiptare. Ne duhet të ngrihemi të gjithë për ta përmbysur këtë klik. Kjo, për mendimin tim, është një regjim fashist që i mbushur me të gjitha krimet. Krimet nga të gjitha mënyrat, vjedhje, korrupsion, drogë, shkatrimi këtë vendi, prandaj populli duhet ngrihet i gjithë në këmbë. Teatri duhet jetë varreza e këtyre njerëzve që i bëjnë keq Shqipërisë. Rinia e Shqipërisë duhet të ngrihet. Unë këtë kisha për thënë. Ju falemderit shumë për përkrajen qytetarëve Tiranës që na kanë mbështetur. Ne jemi të gjithë bashkë. Unë nuk kam shto them tjetër, miqtë mi, jam me miqtë mi këtu, me mikun tim të vjetër, me Fitim Akashin. Fosh diktatura! Fosh diktatura! Fosh diktatura! Fosh diktatura! Fosh diktatura! Unë kisha një thirrje edhe për kolegët e mi. Unë s'kam asgjë, të gjithë e dinë si kam bërë keq askujt këtu në teatr, as jam zënë ndonjëherë, as kam këmbyer fjalë, as kam bërë gjë. Ju bëj thirrje, të dashur miq, mos u shisni, mos u kërcënoni nga një copë bukë. Hajdeni të mblidhemi të gjithë së bashku. Nesër gjërat do të ndryshojnë dhe nuk do të jeni më për një copë bukë. Hajdeni të mbrojmë lirinë e dëgjuat këngën e Albanos. Ajo këngë na ka frymëzuar në 90-ën kur erdhi ai dhe u ngritëm të gjithë bashkë. Hajdeni të ngrihemi të gjithë bashkë me qytetarët e Tiranës për të mbrojtur demokracinë, për të mbrojtur kulturën, për të mbrojtur lirinë. Unë nuk marë përsi për them se si do të vijoj aksioni, ne jemi të gjithë këtu, ne do të vazhdojmë të rezistojmë. Ne do të vazhdojmë të rezistojmë. Unë nuk bëj deklarata që ne do t'japim jetën tonë, sepse këto patetizma nuk nashkojnë. Por ama me shpirt, me ndërgjegje,
me nuk di ç'të them, domethënë ne jemi këtu, ne do të rezistojmë, kemi rezistuar, kemi 5 net që rrim ditë dhe natë këtu. Rrin qytetarët e Tiranës dhe do të vazhdojmë të rrim. Ne nuk do ta lejojmë të shëmbet ky teatër. Ne duam një teatër të ri diku gjetë dhe të ristrukturohet kjo vlerë jashtëzakonshme kulturës shqiptare. Kaq. Policia po fillon të tërhiqet.